në rast dhe partneres, pra, përbëm për ty rëndësi, shenja saj horoskopit? Ose si i ke patur, le të themi, lidhje dhe më parsh? E kam parsh, fatimi mirë, ose i keq ka qenë që i kam pasur shenjën time, nga qenë dem. Ndoshta kjo për faktin se unë duke dashur më shumë siguria kam pasur më të lehtë ta lexoj. Ke dashur të shkosh te demi, duke menduar që është shenja jote. Pastaj ç'a ndodhi? Po jemi single. Po pra. Pastaj bëjmë me Instagram. Ne jemi të lumtur. Po mirë, ka pastabilitet demi, se ka dhe Uranin, ka dhe Saturnin tani, kështu që ka një pastabilitet në marrëdhënie. Po e kemi. Sidomos në to ketë ndryshim. Ama e kanë të përkohshme. Ka një gjë, faktën unë si demi e kam këtë që vjen një pikë që ne mendojmë shumë për veten pastaj. Më thënë që mund të afrojmë shumë për të bërë qifë, po pastaj kur vjen një pikë që mendojmë shumë për veten tonë, kështu që në qifë. Mendojmë për veten profesionale, karjerën, kështu që e këtë rëndësishme besoj. Po, edhe ishte e çuditshme se unë para disa ditë shtakova një tjetër, një astrolog tjetër, edhe nuk e pyta fare, filloi të fliste për jetën, do jesh kështu, do jesh i lidhur, thash s'ka rëndësi si jemi me lekët dhe me karrierën. Do jemi në këtë pikë. Si jemi me lekët, sa çfarë ju thash, ana materiale po. Është shumë e rëndësishme për ne. E me njerëz. Jemi shenjë litare. Pikën i vurit, do me të nuk ndryshon. Klea, më ndimo ti tani që ta regulojmë pak imazhin e demit. Jam plotësisht dakord. Nuk ndryshon, do me të thënë, edhe ti si pas ke mirë punën. Jo, është e rëndësishme për ju jetë emocionale. Po, kam përshqipën se ne si shenja toke dhe se jemi shumë groundbreaking. Pra, nuk jemi shumë eksperimentues ose që ecim me shumë partnerën. Në qëfëse ne arrim të gjejmë stabilitet të një partner, betimi besnik deri aty. Unë kam shumë miqtë mi për shumull që janë shenjën e demit, edhe janë vazhdojnë lidhje që janë të moshës 30 sa vjeçare, që janë në lidhje që ka nisur që në gjimnazë. Qëfar tha? Në qëfar ka demin e vuj? Në sigurin. Në momentin që arrim të kemi atë sigurin që ne kërkojmë, e kemi të vështirë pas tajo se nuk gjim një arsye pse duhet të shkëputim. Po si ka mundësi atëherë që dy dema nuk kanë gjetur pra sigurin? Po dëmisë të treshë me gjasa do kësio gjëra treja, kështu që dhe gjenë një siguri. Demi në përse së përpichet, kur gjenë. Jo, dhe është momentin që i gjenë, që ndronë aty dhe nuk i përpichet. Jo, kam përshkipen që nuk përpichet, Andi. Së përpichet i zemra unë. Shërëmja i ka të gjuhë. Shërëmja pak më parë që... Shërja të horoskopit ndryshonin në varsit të gjinis, pa tjetër. Kështu që Andi ka... Kështu që jemi ngushe shkreta ka 15 vjet me tini e ting, kështu që nuk... Eshe? Eshkreta, më përri. Eshkreta, ta më përri. Se eshkreta, më përri dhe otë. Do me të ne që kemi 35, jemi më të shkreta. Më të shkreta, ko, ma kesh përna. Nga njëra anë përthosht të ka sigurin, për nga në tjetër i tare... Mirëse nga është për si shkreta, e për tabulizuar. Ja, e ka me shakaset. Në fakt, do të onë të edhe vetë, pra në fund të gjekë të partnere.